Urdhëro? Po pse më këtu e le këtë punë, më. I ka fut kokën mu këtu afër qafës një shoqes vet aty edhe i flet e i flet. S'ka pas ku me, s'ka pas ku me kap tjetër edhe e ka gjetë rastin këtu ke Shqipëria 2030. Po mirë, më rregull. Të gjitha bashkë. Të gjitha bashkë. Trashëgoheni, po edhe po u trashëgut. Po qa, po, tashi, po qa mi ngre dhe ato dy gishta tashi, apo për të thonë që jemi dy, e more vesh jeni dy. Po qa mi ngre ato dy gishta? Ha? Shive. Shive. Do jesh i Luli ti, ke ardhë për të pa atmosferën. Shumë mirë ke bë, ulu tash. Ashtu, bravo. Po karrikës mund të kesh ti, ju jeni për ne në kom, për të ulë, ulemi ne. Kështu që rri me ne, puno me ne, bashkëpuno me ne, voto bashkë me ne dhe gjesh dhe ti i karrike pa tjetër. Për momentin do rrish në kom tash. Apo u bëne xhelos për atë që ke përpara? Janë bo si kështu si zogjtë e korbit, i kalon Luli rrugëve një knej, një anej, se s'merret vesh ku janë, vinë, hynë, dalin, du karrike, s'kam karrike, konfuzion i madh.